Fero heq dorë përfundimisht nga muzika. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Rapper i njohur kosovar, Fero, ka marrë një vendim në lidhje me karrierën e tij. Ai ka vendosur të heq dorë përfundimisht nga muzika. Sipas tij, deri tek ky vendim ka ardhur pasi kohëve të fundit, ai ka studiuar të studiojë fen islame dhe të falet. Postimi i plot. Postimi i plot. Përshëndetje miq, deshtat ju njoftoj se kohëve të fundit kam pasur disa sfida në jetën time, të cilat me ndihmën e Allahut i kam kalu. Unë kam vendosur që përfundimisht të largohem prej muzikës, arsyeja kryesore është se kohëve të fundit kam studiuar rreth fejes islame dhe më është bërë qartë se muzika është ndaluar në islam. Për këtë arsye kam vendosur që ta lë muzikën dhe t'i përkushtona fejes islame dhe familjes time. Përshëndetje miq, deshtat ju njoftoj se kohëve të fundit kam pasur disa sfida në jetën time, të cilat me ndihmën e Allahut i kam kalu. Unë kam vendosur që përfundimisht të largohem prej muzikës, arsyeja kryesore është se kohëve të fundit kam studiuar rreth fejes islame dhe më është bërë qartë se muzika është ndaluar në islam. Për këtë arsye kam vendosur që ta lë muzikën dhe t'i përkushtona fejes islame dhe familjes time. Unë dua t'ju njoftoj se falem 5 herë në ditë dhe pendohem te Allahu krijuesi i gjithësisë për çdo këngë që e kam kënduar. Unë dua t'ju njoftoj se falem 5 herë në ditë dhe pendohem te Allahu krijuesi i gjithësisë për çdo këngë që e kam kënduar. Dhe çdo tekst që e kam shkruar, pastaj i kërkoj falje familjes time dhe gjithkujt që i kam bërë padrejtësi, ju kërkoj që t'ma bëni. Dhe çdo tekst që e kam shkruar, pastaj i kërkoj falje familjes time dhe gjithkujt që i kam bërë padrejtësi, ju kërkoj që t'ma bëni. Halal. Halal. Unë kam një mesazh për çdo këngë që dëgjon këngët e mia, le t'i fshin ato këngë ose mos t'i dëgjon asnjëherë, le të largohet nga kjo gjë e kollë. Unë kam një mesazh për çdo këngë që dëgjon këngët e mia, le t'i fshin ato këngë ose mos t'i dëgjon asnjëherë, le të largohet nga kjo gjë e kollë. Secili njeri është i lirë të zgjedh mënyrën se si ta jeton jetën e tij. Gjithashtu ju thëras të gjithë juve që të falni namazin, ndiqni shembullin tim të udhëzimit dhe të largoni nga shembulli i devijimit. E di se do të ketë njerëz që do të më paragjykojnë, do të thonë se a e dini se çfarë mëkate ke bërë ti, jeti mirë, po mua më mjafton fjala e Allahut të lartësuar. Thuaj: O Rob, rithemi, ju që e keni ngarkuar veten me shumë gabime. Mos e humbni shpresën ndaj mëshirës së Allahut, se vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet. Es Zumer 53. Me respekt, Feronit Shabani, thuaj në njoftimin e reperit.